invalidëve të luftës edhe nitë, gjithë përbollemi me probleme shëndetësore. Tëmë të drejtën vështirë, si do mos në këtë ku, o shumë e vështirë, duke parë ngritjen e çmime që kanë shku te për lartë, të kujdesesh për familjen, të kujdesesh për shëndetin, të kujdesesh për të shkolluar fëmijë, po është te për e vështirë, për këtë arsye edhe ju kam drejtu me një shkresë, kryeministrit Zotit Kurti edhe më pas më ka ftuar në takim, ja kam paraqit gjitha ato shqetësimet, gjitha ato kërkesat tona, që na del në ndihmë sa do pak për të ngrisë këto penzione, sepse është vështirë e përballueshme me penzionet aktuale. Ai i ka marrë ato shqetësimet tona, na ka premtuar se do të angazhohet që të bëjë zgjidhje, edhe në fund të takimit e kemi diskutuar edhe të thotë formimin e komisionit ka qenë ide e tij për të pasur këto lista. Ne qysh në fillim e kemi kundërshtuar listat e veteranëve, nuk kemi pajtuar sepse gjithë jemi dëshmitarë, dim se nuk ka qenë ky numër i luftëtorëve, edhe po besoj apo do më shpresu se Zoti Kurti e ka marrë seriozisht edhe po do më besu që në fund do të pasurën këto lista edhe të trajtojnë luftëtorët e UÇK-s ashtu siç e meritojnë. Zotë Gjeriqion, jo në rrasësht e obera këtë pytje, sepse për deri sa jena në një emision direkt publik, dua që ata veteranë cilë të marrin pages, ta kënë të qartë se sot e marrin edhe risku në atyre që kanë nevoj më shumë ti për këto para, qoftë edhe për të shëruar plakët e tyre, pra të veteranëve të vërtet, sepse nëse themi që janë tentuar që të kontrabandohet, themi kushtimisht 60,000 veteranë, dërsa numri është rrëfish më i vogël, çdo do të thotë në një veteran të vërtet, dy janë mashtrus. Shumë e vërtet. Unë tash se harrova ta përmendë, e kom pas rastin e fundit të një invalidit të luftës, i cili para disa muajsh ka ndërruar jetë, edhe është përballë në mungesë të banave. Unë ju kam drejtuar edhe Ministrisë së Shëndetësisë që t'i dalin në ndihmë edhe zyres së veteranëve pranë kryeministrit. Patkeqësisht nuk i kanë dalë në ndihmë, ne jemi mundu me ato mundësi tona që ta ndihmojmë.